të ndëruar miq, pas spoteve publicitare do të vijmë tutje programin e mëngjesit këtu në Radio Kosovë me të tjera zhvillime, siç ju paralajmëruam dhe kohë më parë, Qendra e Kosovës se do të bëjë sot promovimin e kompletit të veprave të botuara të poetit Basri Çapriçi. Tashmë të ndjerë, neve do të zhvillojmë një bisedë të drejtë për drejtë telefonike me Sali Bashotën, që është antari i përgatitjes së kompletit të veprave të poetit Basri Çapriçi. Zoti Bashota, mirëmëngjes dhe faleminderit për gatishmërinë. Mirëmëngjes, faleminderit edhe juve. Zoti Bashota, ideja e para për përgatitjen e kompletit të veprave të poetit tashmë të ndjerë Basri Çapriçi. Po, Basri Çapriçi ka qenë miku imi dhe bashkëpunëtori imi gjatë dhe Pemë Qendra e Kosovës ka menduar që të bëj përgatitjen e kompletit të veprave të tij. Në faktin e parë se ka qenë edhe kryetari i parë i këtij asociacioni dhe kemi arritur më në fund të realizojmë këtë projekt në 4 vëllime. Vëllimin e parë përfshihet poezia, vëllimin e dytë përfshihet vepra mikrostruktura tekstit, do më në studimi, kritika, që ka pas punim të magistraturës dhe të diplomës. Në vëllimin e tretë është përfshirë vepra, simboli dhe rivalit të ti, që në fakt ka qenë teze doktoratës të ti, dhe në vëllimin e katërt janë të përfshira dy vepra të ti me esej edhe me shkrimi publicistike, aksidenti i urës shqiptare dhe për masat e kontekstit, si dhe disa shkrimet e tjera të cilat janë botuar në gazeta dhe revista të ndryshme brenda dhe jashtë vendit. Vëllimi i parë dhe domethënë mendoj se është vëllimi që në një mënyrë si tjetër dëshmon për vetë punën dhe kontributin më të madh pas çfarë prishin në fushën e poezisë. Domethënë i përfshihen 5 veprat e tij: Ullimi 2000 Noza, Fund Verës, Maqet Gjuhën, Frutat Bizarre dhe Zbutja Gjarprit. Gjithashtu janë përfshira disa shkrimet e ti të tjera të cilat nuk janë të pranishme në këto vëllime. Po, Zoti Bashkëpunëtor, juve keni paralajmëruar se veprat do të botohen pa ndryshime, pra ashtu pa. Si që ka shkruar autori, apo? Pa dyshim, po. Po, do jemi, domethënë, ekipi e redaksisë në përbërje me Gazim Kasnici, Ibrahim Berisha, Avnis Fahil, Bina Kilmendi dhe Osman Goshi, domethënë, keni vendosur që veprat e Basri Çapriçit të botohen, domethënë, ashtu si që në pandërhyrje, duke dëshmuar se vërtet Basri edhe me këto vepra, domethënë, sidomos tashmë edhe në fushën e poezisë, studimit letrar të esejve të poezistikës, dëshmon se është një për personalitetet mendoj më të rëndësishme të letërsisë dhe kulturës shqiptare në fund të shekullit 20 dhe në fillimet e shekullit 21. Po, promovimi i veprave të Zotit Çapriçi do të bëhet në orën 14, po. Por kush do të flasin për veprimtarinë e poetit tashmë të ndjerë? Po, thonë do të marrë me ambientet e Kult Plusit në orën 14, ashtu si thatë ju, do të flasin pikërisht ekipi që domethënë ka përgatitur këtë komplet veprash, pra si që përmenda emrat, ndërka që pritë të marrë pjesët personalitetet ndryshme tjetës kulturore, akademike dhe sidomos studentet dhe të interesuar të tjerë, duke ditur të faktë që thashë është Basri ka qenë domethënë një poet një nga poetët më të mirë shqiptar dhe pikërisht domethënë me datën 14 të këtij muaji, domethënë 2 ditë pasi ne sot bëjmë ai bën 6 vjet që iku në fshim. Domethënë mungesa e tij është e pazëvendësueshme, megjithatë jemi përpjekur si ekip edhe si antarët e Pemë Qendrës së Kosovës që të bëjmë një punë të tillë duke e votuar këtë komplet me mbështetje financiare nga Ministria e Kulturës, Energjisë dhe Sportit. Prandaj deshat ju bësh në fund që kush ju ka mbështetur në votimin e këtij kompleti financiare nga Ministria e Kulturës, Energjisë dhe Sportit, edhe në këtë rast falenderojmë për kontributin që ka dhënë për krahin financiare për realizimin e këtij projekti. Unë mendoj se është një botim edhe i bukur, po edhe një botim i rëndësishëm për gëzues të shtresave të ndryshme, qoftë nga shkolla mesme dhe universiteti dhe nivele të tjera të gëzuesve. Zoti Bashkëpunëtor, unë falenderoj që zhvilluam këtë bisedë të drejtë për drejtë këtu tek programi i mëngjesit në Radio Kosovë. Sukses në organizimin. Unë falenderoj juve dhe dyshoj ditën e mbarë. Faleminderit shumë. Ndërruar miq, kemi zhvilluar një bisedë të drejtë për drejtë telefonike me poetin Sali Bashota, është antari i përgatitjes së kompletit të veprave të poetit tashmë të ndjerë Basri Çapriçi. Ju kujtoj edhe një herë, Pemë Qendra e Kosovës sot do të bëj promovimin e kompletit të veprave të botuara të poetit Basri Çapriçi.
qapriqi.